Dhe tani, do të bëhemi gati, sepse do të fillojmë për drek me mua. Cila do tjetë reshje e parë, kush më kanë ndjekur mua në Instagram, e di. Ata që nuk kanë Instagram, le ta ndjekin më njëherë, prezantuar nga Blerina Bombaj Troci, për drek me mua. Po ju zbulojmë me njëherë treshen e parë për këtë sezon. Ata janë Ariola Shehu, prezantuste dhe tashmë me emisionin e saj në televizionin Klan, emision Gatimi. Erjoni Saj, aktor, regjizor dhe skenarist. Dhe the one and only, Bes Kallaku, aktor i humorit, një djalë i talentuar që ka hyrë në zemrat e çdo shqiptari me humorin e ti unik. Jam një konsumuese shumë e mirë ushqimit, po jo, nuk jam shumë e dhënë pas këtyre ushqimeve të shëndetshme. Shpresoj që të jetë një gjë që do rregullohet me kalimin e kohës, se ndonjëherë abuzoj. Megjithatë, fal programit që po bëj tani në televizionin Klan, kam mësuar të paktën teorikisht se si ta ham mirë dhe shëndetshëm. Unë kam pas në familje dhe vazhdoj ta kem një gjysha, ajo jeton me neve dhe ka gatuar në mënyrë fantastike, na ka llastuar shumë dhe është kjarësa sepse unë nuk di të gatuaj, sa ajo gatuan të gjithmonë për neve. Edhe unë mbaj mend për shembull që e preferuara ime për mëngjes, që ma gatuan të gjithmonë ajo, ka qenë trahanaja e famshme. Edhe kam shumë që vazhdojmë akoma ta në shtëpi, po në çik më rallë, se gjithsesi është një ushqim pak i rëndë me gjithë ato gjallë. Jam e dhënë mbas sheqernave dhe mbaj mend për shembull që më pëlqente shumë të haja bukën me gjalp, pelyja dhe i hidhja sipër sheqer. Edhe kam harruar një çika të shijen, duhet të fillojmë ta kujtojmë dhe ta sjell edhe vetë në një herë pse jo në emision. Unë kam qenë fëmijë shumë problematik në të ngrënë, do me thënë nuk haja shumë edhe gjithmonë mamë me babin shqetësosh, edhe unë edhe motra shqetësosh një shumë për këtë pjesën që ne nuk hanim shumë dhe nuk hanim edhe shëndetshëm, ishin këto junk food që ne i konsumonin shumë edhe pasaj në për supermarkete me çokolata e thyenim ato urin. Edhe avash pastaj me rritje fillon të kuptosh çfarë është e shëndetshme dhe çuditërisht kanë ndryshuar dhe shijet e mia tani. Jam më e dhënë pas perimeve, që mua më pëlqejnë shumë perimet e zjera, i kam shumë qejf, po prap akoma nuk kam atë stilin e shëndetshëm të jetës. Unë janë disa restorante në Tiranë që më pëlqejnë shumë që të shkoj edhe që e pëlqejnë shumë ushqimin e tyre, së dhe mos ushqimin meksikan, është një salatë e caktuar që bëjnë këtu në Tiranë, Cezar, që kam shumë qef, edhe gjithë më shkoj në këto vënde për të konsumuar këtë ushqimin të preferuar, jam qik nazelie, nuk i pëlqejnë të gjitha. Emision, unë vetëm ha, edhe ha dhe për para kamerave, jo vetëm pas kamerave. Jam, kam shumë neps edhe sigurisht e kufizoj vetën që mos i ha të gjitha ato që pëndalim për para, po abuzoj edhe në këtë pjesë, abuzoj edhe me emisionin. Në kuptimin që në qëse më ha diçka, ose nëse i ftuar i ka bërë një gjë shumë të mirë, unë e provoj ndoshta edhe për para se sa të vim në finale. Kështu që unë po shioj dhe po abuzoj me këtë pjesën që jam akoma në një familje që kujdeset shumë për mua. Kur shkoj ke burri, ose burri do gatuaj për mua dhe do vazhdoj kjo tradita, ose pasaj do mësojmë të dy të gatuaj, se unë jam përpara zgjinore. Gatimi kërkon fantazi, dhe fantazia fillon që me emërtimin e pjatave. Pjatën time të parë kam vendosur të quaj nata e parë. Pjata e parë, nata e parë. Kam përshtypjen se me që është si pjatë
me kuptimin nata e parë do ketë me kokorullini, pa bërthamë. Nata e parë, qyqja. Dhe të nejgjo pikante. Kërë jo mos është këshu, salat Cezar duhet jetë kjo. Nata e parë është një supë edhe një salat, edhe këtë e bëjë për të rikujtuar eksperiencën që më pata me Besin edhe Erionin tek kënga magjike, që ka qënë një eksperiencë shumë e bukur, të cilën e shiova dhe duha ta rikujtoj për mes kësaj pjate. Ndërko pjatën e dytë vendosa të quaj Instagirls. Kam përshtypjen se do hajmë nej like. Do hajmë nej blok. Ose... Kam përshtime se ke pjata Instagirls do ketë gjëra që fillojnë me kë. Karota. Trangui. A për nuk fillojnë me kë. Nese, vazhdoj. Instagirls? Erotike, ne ishë erotike. Qa mund tjetë më? Prit. E hi dohet pull me përshesh, e këto një Instagram që i përshesh gjatë, kështu të tjetë. Pjata ime dytë është salmoni, edhe vendosa ta quaj Instagirls, me qënë sa ato janë vajzat të luksit edhe i pëlqenë këto pjatat e rafinuara. Dhe pjata ime fundit quhet audicion. Pjata tretë, në që është dhe pjata tretë, pakën do jetë mush, edhe do ketë nëj thelë mishi për audicion. Audicioni. Qëka, jo, lasdi me gatu, se më ka thënë mua këta e kështu që duhet t'it një gjë provë. Kështu në që mund këtë bërë e një gjë provë? Po e fusë kotë, në i tiramisu, në i gjë kështu. Kotë po e fusë, së më da gjë, me thënë si e më. Audicion në fakt është një cheesecake që unë e bëj për herë të parë, kështu që bëj një audicion për të marrë vlerësimin nëse e kaloj fazën apo jo. Në këtë rubrik, personazhet e njohur ndajnë idetë e tyre mbi gatimin, dhe këto ide janë të shumta, fillojnë që me pazarin, përgatitjen, servirjen dhe në fund atmosferën. Si fillim do të shikojmë pazarin që ka bërë Ariola në Spar. Pazari është qef kur marrë gjërat që më duen mua dhe që unë i shijoj shumë edhe e shijoj si proces ato raste që më bie për ta bërë pazarin. Në profesion jam ekonomiste dhe jam një ekonomiste e mire dhe saj përket kësaj pjesë. Kështu që jo çfarë më del përpara, jam me planifikuar në gjërat që do marr. Unë jam mësuar që vetëm ta mbaj me të mira dhe në mungesë të një tajlandezi, unë po akomodohem këtu që të bëj një masazh të shpejtë se pazarët janë të shumta. Dhe tani bëhemi gati sepse do ikim të bëjmë pazaret. Mirë, së pari do kënaqim Instagirlsat, kështu që le të shkojmë të marrim salmonin. Okay. Në fund do takuam unë edhe ti, të kam gjanë shumë, po të vish me mua tani. Ose një pjesë të jotja. Për këtë ju fola deri tani e gjitha!
A çfarë peshku hy? Këtë peshkun dua salmonin edhe dua të presësh 7 pjesë vetëm për beskallakun nga ky salmoni, edhe një tjetër për mua dhe për Erionin se do ta ndajmë bashkë. Okej, sa na bën gati Instagirlsat, ne bëjmë pjesën tjetër të pazarit. Dhe kjo është parajsa ime në tokë, unë tani nuk kam nevojë për lista, se këtu mjafton që ti marrë në qipësa, këto gjëra. Repat e kuq për natën e parë. A, besi, besi, qëfar bëj unë për ty? O, djali, të lutem. Më ndihmon qik duke quar të makina këtu, së në marrë pjesën tjetër të produkteve. Okej, mua më duhet të gjej tani absolutisht një verë dietike. Në fakt më kanë thënë që vera, sa më thellë ta ketë këtë gropën, aq më e mirë është. Kështu që neve tani do shohim se sa të thellë kanë gropën verërat. Ja, kjo është vera që i duhet një gjurë gastrite e si unë. Që me marrin e verës, mbyllet edhe pjesa e pare këti programi. E jo, mua më mungoj një Instagirlsat e mija! Tani du pys nëse Besi dhe Erioni im janë gati. Janë gati Besi dhe Erioni? Faleminderit, tani po që mund të shkoj. Kështu varon edhe pjesa e parë, ndërkohë që unë dua që fjalën dhe aja partiti tani, bashkë do të shihemi pas pak. Ariola na ka sjellë në qendër të Tiranës, shtëpia e saj është përballë në pazarin e ri. Unë personalisht nuk njëm akoma me Ariolën, do t'njëm sot për herë të parë dhe do t'a njohë atë në përmjet gatimit të tashmë. Tani fillojnë emocionet e Ariolës. Mirë? Po qënë të shumë e gjatë. Njësoj si ty, njësoj. Jo, jo. Ajde, ajde. Mirë se të gjetëm. Faleminderit shumë. Këte i besë e guzhina se mbjej aromën. Unë kam filluar nga përgatitit. Ke filluar, a? Po, po, i para prima. Mirë, ke bërë që më zdonojme se kush duron pas taj Besin e Erionin.
Lërin mua më kapi stresi kur e mora vesh që do vini ti, dhe kështu që kam paraprirë dhe kam nisur. E nisa nga fundi, nga mbëlsira. Nga mbëlsira do të nisim, nga se mbëlsira. Do më shumë po. Po nuk e di, kisha me qeftë të madhe që se unë kam dozë një mbëlsira dhe shpoj nis nga kjo. Plus ishte një sugjerim që unë mora nga një mikesha ime Kristi, edhe më tha ta realizoja kështu. Më duk interesante dhe një gjë e këndshme dhe jo shumë e rëndë. Për bërësi duken shumë të mirë. Këtë që doli lezeq, a më blerin? Shëtë bukur doli. Kështu thamë ju, po pikës t'i epni, si me qenë nga Gjirokastra. A ku e keni gati? Shumë e bukur. Po që si ditë është salata? Salata. Hajde, jemi gati okay. Për salatën. Për salatën na duhe. Na duhe. Salat jeshile, spinaqi vogël, avokash këmim, kam të bukur. Qëtë shfar... pastaj është supa. Jo, kemi supën pastaj. Dhe gjo, okej, mirë. Ja, edhe kopja e provimit. Avokado, karota, finok, repa të kuqe, bardha brënda. Nisër me vazo qelqi. Qigra me vazo qelqi. Po Blerina, në mjafton kaq? Jo. Po pra po, tamam, Gjirokastrit... Lind, nuk bëhet. Mirë, mirë. Okej, okay, salatën e kemi gati, hodha dhe aceto balsamico, i hodha dhe vajnë ullirit, pak kryp, edhe do t'a shërbejmë. Vëndë ku do t'a shërbejmë Vjerin, është shumë interesant, kur isha në Danimark, pata një ide shumë të mirë në një restorant aty, është brumë, i kryuar në formë pjate, ku këtu brënda do t'hedim salatën. Mendon që Besti për shumë do t'a hajtë bashkë me këtë? Po këtu në pahamë në eve në bashkë me. Ashtu? Okej. Dhe surpriza pastaj është për Besin. Kjo është salata e Besit. Atëre, unë supën do t'a bëj me... Baza është domatja, do t'kemi shumë domate, do t'kemi patate dhe karot, të cila du t'i zinë të gjitha, mbasit t'kemi skuqur pak qepa, pa? Dhe të gjitha në fund fare, mbasit t'jen zirë mirë, do t'i frullojmë edhe do t'i bëjmë në formë kremose. Do t'i shtojmë pak fare buk të thekur sipër, shumë pak kubik të veqe, pa? Dhe do t'a kemi gati për ta shërbire. Tikuaj. Shka problem, shumë i kënë gjithë. Është supa e dikujt që ta bën? Është supa e mamit. Mamit gjithmonë. Unë jam një çik nazelie kur vjen puna për të suprat, por këtë supën unë e ha shumë edhe më pëlqen jashtëmase, bëhet shumë e shijshme, sidomos unë e konsumoj me shumë limon. Okej, neve nga ka ngelur ora të vitit ri. Dhe do të gjej këto pluskesa. Ka gjej se do vi prapë vitit ri. Do të gjerë këto brusketat që do t'i luajmë pak me vaj ulliri dhe do të hedhim sipër këtë kremin që unë kam përgatitur. Është një krem me gjiz, bëhet me gogozhare, i hitet pak majdanoz, pak stika pishe, edhe e kemi gati pak edhe pak vaj ulliri për ta për të dhënë këtë kremositeti. Gjiz, vaj ulliri, spec gogozhare, hudhër, majdanoz edhe stika pishe. Edhe stika pishe. Supa. Mundoje? Akoma nuk është gati për t'u frulluar, duhet të zinj një çik dhe pastaj. Okej, okay, bëm pjatën e fundit e bëm të parën. Pjatën e parë e bëm të fundit. Kështu që jo, kemi lënë edhe pjatën kryesore.
Salmonin, Salmonin. Janë aty shumë e përgjeshme. U zgjova herë të mëngjes se salmoni ka mbaruar, e kemi bërë. E kemi bërë me pomodorini, po. Po ke salmoni në furrë. E kemi, ja. Ja, ku është salmoni, është me pomodorini dhe me ullinj pa bërthan brënda dhe me... Po ke si regullat, moja Riola. Se? Po ke si regullat, po ne duhet të gjironim recetet të ndë. Po bjerë, apo regullat për të thyrë jam bërë. Ne të ta din që e ke bërë tia të tani, ha? Po, kjo do të mbetet misteri i këtë e shumë. Ashtu. Urti! Në kam. Ke palati, tha. Shashi, janë një 7 palate. Morë me gjovë. I ka morë ma? Sarë me ka. Ka është e plasi. Ma bo një kurë të thashi. Shqip të shqip. Ha, futem zep. Do fut në. Ha. Ta bëjë këshu. Po futem zep. Jo më gjepër, vlo. Kur? Në ta fosë më gjimë. Ku? Ja. Se dojlim për qohë. Miro, ta bojën me shenjë që gjallë, që të leket, po. Sa s'kina ardhur, bosh. Po, pra. E di ti ku kam? E di e, vlo. Ku? Ariona! Se më sa të njishin. Po është ashenësori, më, po, Mark. Është ashenësori, më, po, e të njishin të më. Po, e të njishin e nej, më. Po, është njishin, më. Po, është njishin ashenësorit, më. Du ka shenësorit. Ja, ku është njishin, ja. Ja, ku hapë. Ja, më. Që i ka ashenësor, më vërtek. U, njishin. Njishin, më, putat. Këtë e rakë. Si galove. Pas ke në gatru shpik duke. I ra me kokë derës. A e të mirë se të gjithë. Me kom në djathë. Edhe, mosu. Qa kujto ti, se zdi me gatune, biqë. Ja, ja, prit, dhe që s'kjo, kujta që të ka shkollaj me repikët, e pe që bon kom magjike për pikët, a vashë me ti, që u bon këto. U kosh banjo. Hec. Hajde. Hajde. Na prish. Besim që o, jam banjo. Mirëse erdhët. Si e Blerina, si t'ka mirë? Mirëse erdhët në shpirtin tonë. Se ula vetën. O, më falë tash, po në gjupin? Më mungon dhe besi, pa. Më falë. Po, që është qanë gjitho formalizma erdi kë? E një e mirë se t'gjetën. Mirë se erdhët. O, Ariola. Ta shi si fudu me unë e dhullu në bobër bobë. Dullesh aty që të në shërbesh. Si shpitate. Ma për me përshinë. Hi dhe ashtu. Bravo! Ma parkodhe i qikë më këtë. Ja, me shumë. Ja, mirë se na erdhët, ne kemi shtru. Ja, mirë se na erdhët. Tani, ju jeni në një familje në Gjirka Strita, kjo është drejka për ju, dhe ju bëftë mirë. Po, që keni ardhju? Jo, për dhe më dhenë. E pasin shuj qik dorën, se pasin fut në bukë. Po ullin vetëm një kokë. Unë prinsë në një kokë rulliri edhe thash, thash që pjata parë dhe jetë ulli pa bërthom. Kjo është e pjata parë më? Kjo është pjata parë. Edhe gëzuar. Mos e bëj qokën. Gëzuar. Qoka me madhe se... Hajde gëzuar. Hajde gëzuar. Gëzuar. Ariola do në zërë. Nuk bërë që. Nuk e mbaj do të bërë. Ajma bërë jamba. Të që dhe njës kemi arduar bosh. Ore, ba. O një sekund. A, në falë. Makinën, ku e kishë? E kina fot një gji qokën. Ja, se t'kina arë për qokë. Që e nona? Përmënirë shumë, të është shpenzo dhe ordirë. Nuk është puna si u shpenzo, qa horë ma që pagujtë. Qa më përgatë një verë, të apushme edhe tajnë të nëkshu. Verë, me barku në boshë edhe... Ta shi, kur ka fillu pregatitjet? Se kjo mund kjetë dhe qysh par djere? Ja, ja. Ja, ja, pregatitjet jam bërë sot, kam qenuar në prezent, dëshmitare. Oke. Ha në pa me rakë. Êshtë do në shërbesh që këti besi? Po, okej, pa të gjena, po pëse vete ka thekë bukën kjo të shumë? Ashtu ka... E rrë ati talu sa dush, po unë jam bo zonjë shpjesë. Ti! Ti janë zirë që këbojën, aman. Ha njerë, ha. Nuk kam gatu kemi... Ha njerë, se unë se dja, njifën jasë njifën, me njëri tjetrin. Po, shqipë, kemi prezentu këngën ma gjithë. Së na pas ke parë.
si s'ju kam parë, po tani ka kalu pa kohë, po. Po, e vërtet, e vërtet. Isha ke emisioni Ariolës, po? Ta pikoi! Të ku kamu dhe të gjendë dhe në shmore, këshu, larës robash, ku kamu? Ta mam gjyro ka e lanë me të gjendë dhe në shmore, ke cepi ku bo pis, ka nevojë gjitha. Po e gjithë, po si lejti 2000 lek shtjetë për këtë. Ja, gjuar ta mamu të gjendë, se gjithë. Ja, gjithë të la erdët. Në që unë asë një nuk jam. Nuk jam, jo, pra jo. Është e fundit dhe ka dalë direkt një pjatë tretë. Kjo është e gjithë pjatë, të më gjithë treka, është treka. Në pjatë e parë pjatë e dutë pjatë e tretë. Hajde, Ariol, në fillo të anë, fillo, fillo. Por jo, në mërë mërë se qira me vërte e ngrënshme. A të thash. E ngrënshme. Ja, që unë? Shikoni pak tani? Ure, kjo është... Ariol, për ty kjo? Mu thy tasin! Do të një paguj në tasin. Apo jo, është bërë kastile. Aha, kjo! Kjo është brum! Brum! A derë, më vrast zoti mu... Nuk ishe një shëlla tjetër për besin ty? Ariola! A, ajo është... O, Ariola, të bëj pytje, kë ke këshu si më të shtrejnë ti që kur betohesh për shumë? Që zëbe. E kemi kështu të dagon për kokën e mamit. Po zëben e mami që këtë brumin e ke bo vetë. Dhe sa dëshën me e do nërë. Zëben e mami që këtë brumin e ke bo vetë. Që të mamin e ka bo mami. Për kokën e mamit që... Këtë brumin e ka më bërë vetë. Tani kjo? Tani. Brumi, kjo peta kështu, është e jugurt. Ne përshomë kështu i pjekim petet kur bëjmë në sniku, një themë. Blerina i njef, apo ja? Ka shansë në botë që ta kesh bërë veti këtë. E më mirë tani, do i nxjerrin gjithë. Do pak mjeshtri kjo tani, të themi të vërtetën. E pra? Po. Po si më bush. Më mirë sallatën e ke grirë mirë. Po si më vjen të dvi bash kollagu për drekër ti rën. Mos djesh domata. A, si se? Mos djesh domata? Po. Hajde, Eriola, erdhi momenti. Tash ose e ke bërë kastile? Ose tani kjo është ta... Ke përgatitur apo ta me për ti? Edhe të mos e thuj. Nuk e vjedhi dhe. Lejer. Ta që ti vetë shëbeo beso se këto i kemi vetëm për ty. Ja, pa e udhirit, kripa. Me afto, kaq, mu mos më dzirë mo as edhe i gjo tjetër. Ta që ti jep 10 pikë se të ndorëm gjitho të matë. Buk nuk do? Ku ha, domatja, domatja është edhe buk, edhe gjell, edhe kremë, edhe mërsin. Domatja më ka thënë në një emision, është jeta ime më ka thënë. Qi? Po për zotin, po. Po, ka thënë se që është fmi, në fakt, mami im, më tha para qa kohë, është ta që gurun, të kam qenë shabzan me ty, tha, haja vetëm domate. Kështu që, hala pa dalë në dritë dilit. E disa e vërtetë që ushqimet që ha nëna gjithë shtatëzanis preferohen nga fmit? Sa shtu është, është po, është shkencërisht e vërtetuar që prezantimi që në barkun e nënës me aromat që ushqehet nëna janë ato që preferon fëmija. Prandaj themi kur jeni shtatzan hani sa më shumë. Po çka, çka. Shëndetshëm. Mami im ka humbur kastravet. Po ne. Po ne për jetë rangli. Zuar, zuar, zuar. Zuar, mirë se në ardhëm. Qa po agjën si lëmë të ushqemi me ushqim të përgatitur na dhe blerina. Po këshu neps ka? Neps ka neps, po ka neps fustanesh, ka neps këbucësh! Po logaria bazare, mirë? Ka neps qizmësh! Ka njerë fustani! Qoki më njerë si më dha! Ta një policë. Ka me bukë se jeshtë të pëzonë! Ha buka, ke nepsë me harë buka, s'ke nepsë me harë bukë! Si më dha, ke nepsë fustani! I mi erë fustani! Qoki më njerë si! Ta një ikë vlerina së do të jeni të mani. Hajde gëzuar për supën.
gëzuar. Paska su. Gëzuar për pjesën e dytë të pjatës së parë. Bravo, faleminderit shumë. Është pjata e dytë kjo apo është? Kjo është pjata e parë. Është pjata e parë, vazhdojmë me fjatë parë. S'mundur. Ish. Ja. A ka shumë biper? Tashin është bën Blerina. Ma jep pjatën. Si? Po pati shumë biper. Ç'a ndodh? Kam probleme me stomakun edhe... Mirë, ti vetëm degustoje pak. Vetëm degustoje pak. O, Erion, limon, gjiro, kastre, o, Erion. Dhe më shifet, gjdo fejt limoni, a kumëto, është as fejt, jo, po, nuk kam pa në herë limon, dhe më që të shtrydhë lëkurën. A ti si qëllësin e pjatë supë. Okej. Sile, sile. A ti është për salatën. A shua, ajde ju të shajeni, ne me të vaj që ishim... Mus mi hud mo majdani o mirë, no? Ishim shok njerë! Mos rafë të gojtoni, o gëtë. Ato thuaj, ato thuaj. Ju të flisni dhe para së të jam brava prave. Rion, do shërbeshe? Po do të hargjoj nga i noti, kotë, kotë. Po të lukë në damaru. Tani shumë më mirë, unë kam përbaruar një qikë, që nga koha që... Po, po, mami, bravo, bravo, mami, bravo, mami, bravo. Mi kam të vërtetuar me fakte, kamera ka qenë aty, unë ndërko kam gjyruar... Mami nga ndik. O, Blerina, të regu e sinqerë. Unë i thash që i ke gjyruar të gjitha vetë. Gjyruar të gjitha vetë. Bravo, bravo, ajo, mirë. Subkonshienca, kështu që ajo. A, Blerina, së t'i banë gjë bargu. O, Blerina, po të kisha aleatë, o, Blerina. Dhe supa është me lëngë domate. A është supa me lëngë domate? Kjo buka e stekur e dyqanit. Shumë e mirë. E kemë bërë bërë. Edhe kjo supa restorantit që e ka. Fantastike. Pjata e parë. Se kuptova pëse ishte nata e parë akoma, po kam përstu me përse petës, ishe kështu si tantel në bathjesh. Dhe që pjata e parë. Më përqeu gjetja e pjatës për brumi. Shia ishte mirë, salatën në kam qef, kështu që ishte shumë mirë. Pjata parë, nata e parë, me zi u shtype të thonë drejten, dijej se duke e ditur që dëgjiroj emisioni, përgatitet më të kishin fillu nga një javë, dhe ajo korja bukës që unë e konsumova, më ka thyje dhëmë këtu. Pjata e parë, pjata e salatës me shumë përbërës, me bazë jeshilen, është një ide dhe një sugjerim shumë i mirë për të gjithë se salata mund të jetë një vakt i kompletuar dhe për mua merr një vlerësi maksimal. Kjo është pjata Instagram. Sa na ka bën? Do të jetë fancy. Do të jetë bune ai Bert nai lang nai. Po të jetë pjata është salmon. Se vajzat të Insta Girls janë shumë të rafinuara edhe ne donim që të bënim një gjë të lartë. Nuk prisha në i gjatë në pas pjeshka me thonë të lirë. Ariola, më e përë. Qisha më Ariola, unë jam bërë dhe me fmi, ti thua të shoshke burri. Po të martoheshe në kolonjë. Normal të duke. Ta dzishtësh. Po të martoheshe në kolonjë. Natë me parë duke kështë bërë lakronë. Dhe nusja, po s'ditë bëj lakronë, nuk është nusë për shpi. Këto petët që ti hapa të bëra... Ato të mamit. Ato i kam hapur vetën. Mirë, Jon. Kam gjithatën pa gjumë që t'ju gatuaj a juve. Jo, jo, spiro. Jo, aq me ha, totu. Dhe kam shumë. Ka pa të dalë shumë mirë. Ju vetëm fjallë të mirë, a thakë. Gjusha ime? Ba... Salmoni... Se kolonjare, ma? Bravo, mami! O e rio, në benzi, po ju prej kam gatuar unë, ta. E di, e di, vlaj, po gjeku me Blerina. Se kolonjare, mo nga këto, një ka gjirëlikur në maksimum. Edhe u smur, i thang të hajtë të qenë shpital një minut, ta u qua smur, se qishte, po fut në banjo, po bëm të dush, ta unë të vetë, ta pa për dush këtë doktori, po ishte jo smur, po të shatë të cema, dhe pra për një dush për asë shkote këtë doktori. Ja, në fakt, që avëm dhe përshu. Je i me shkote më restorant, të qote latë e pjatët, pas i marodit hormën. Se e gato me ujnë,
Me që jenë mi restaurant në Tiran, edhe mas i hongrëm, kishim konsumu ushqimin, edhe në fund pari thash, më që në asim i ujë, edhe kjo ujë ti i madhë, me shishe. Edhe i vjeri, i le ije, se do të ija ujë në fund fare, edhe i le dhe faturën. Kur shef ija faturën, në ujë ti, 2700 lek. Sarë! Qyqje, dhe që e një të ha, që e një të pina, no, dhe që... Ku kini moshe, mësat, sa të kini moshe zimë? Që në sasë ati ku është... Vini shetë, mori shishën, mori shishën me vete, e futim qantë, asë ujtin se piru, të është që të bërë një, të është që të bërë. A, që parë, së kina pakujtë në, dhe du të mi morë tavëllin dyre, jam mi morë vetë shishën. Peta zëti Instagirls, unë s'kam në raport të mirë me peshkun, se nga kolonja, shlidi kem në kolonjarët më peshkun, majtë malit, po konceptimi i emrit me peshkun dhe me shirën më përqenë. Pjata dyti Instagirls ishte gatu mirë, salmoni, si familje Gjero Kastritës që janë dihej që do përfundorin nge me i liri, ke salmoni, se unë në fakt nuk e konsumoj salmonin si peshk, por... Ajt, isha si isha sot. Mirë, mirë. Salmoni me perime, domate, ullin, kapër, ishte një zjedhje fantastike, ishte një recetë shumë mesdhetare, dhe dieta mesdhetare është dieta e jetëgjatësisë, kështu që nuk ka se si të mos ta vlerësoja shumë këtë pjatë. Hajtë me qumë, hajtë me! Audicioni. U quaj dhe mbëlsira, Blerin, për ty kjo? Kjo është audicion për ty, do me të? Kjo është audicion për mua, edhe kam quajtur audicioni me që nëse është mbëlsira që e bëra vetë. Këto e bëra vetë, kurse këto e kam dhurat nga Dajin që është pasi që edhe besoj që dhe e përqesi. Atëherë, të provejmë Dajin i... Vetëm këto e bëra vetë. Këto, edhe këto e bëra vetë. Tani ju nisët me tortën e Dajës, nisë një njërë me mbëlsiren ti me quna, ta marrë veshën si e kam bërë. Tani, ndërgonin që i kësi duket kjo mbëlsira që kam gatuar unë. A, para që du dhe njerë lërë numërë se të marim vetë, pra u të qarë. O, të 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 të. Se mo, këto e kam bërë shumë të mirë. Nga, shumë e mirë qërë. E mirë, e mirë, shumë është. E u pa bëngë, u pa bëngë planë në pikë dhe njërë. Së përshitën do. I ke pa së përshitën do. Si shtani, unë jam hamë së mbëlsira që i pa parë. Qa në dreka jo të ka një fenomen. Qa në ngrajë shumë të mspahatë dhe mbëlsirë, tani. Dhe kjo nuk është gjë e mirë. Dhe... Ndoja t'ju ngopja me mjese... Dhe kjo nuk është gjë e mirë, por në fakt e rjoni... Ti është do të justifikoj që e mësira që nuk bo kokër legu dhe... Ja, të kanë grënë shmefare dhe thotë që nuk... Në mësira po t'jetë ambël, në shka në thilë në ha, a që fiksuar. E, shumë e mirë mësira. Ja, shumë e mirë. Edhe mua më të qoshë. Ja, shumë e mirë. Së të mos torta dajës. O, Quna. Ne u knaqëm për drege, e drege ishë shumë shishme. Unë e pamartu me jam, të shë ju e kënë nda meni me mblën pamartu? Qik mos kishe pranu për fut në emision, kur jë pamartu me mblën pamartu. Luleshtrydhet për mbëlsiren ishin një zjedhje vërtet shumë e gjetur, shumë e goditur, sepse tashmë është sezon i tyre dhe o shijohen në këtë sezon, o nuk shijohen kur. Bravo, Ariola! Mbëlsira e Dajës ishte nam. Mbëlsira e Cajës ishte com-com. Audicioni ishte audicion i mirë, i pranushëm, mbëlsira shumë mira, po unë ngopa shumë edhe sarita ta shjoj dhe në fund të mbëlsirën, po mbëlsira ishte shumë. Ajde gëzuar, ajde gëzuar. Ajde gëzuar. Më keni knaq? Da gëzoj baftjari. Le të shojmë tani se sa me gallat do t'i japim edhe pikët nga Arioni dhe Besi për Ariolën. Pjatën e parë, që ishte emri nata e parë, e vlerësoj me 9 pikë. Pjatën e parë, nata e parë, unë e vlerësoj me 5 pikë.
pjatën e dytë që kishte emrin Insta Girls, që unë s'kam lidhja me peshkun, po do t'a vlerësoj mirë se me pëlqeu që kishte bërë emrin, lidhjen me emrin me personazhet tona ta vlerësoj me 9 pikë. Pjatën e dytë, Insta Girls e vlerësoj me 8 pikë. Pjatën e tretë, që është e ambëlsirë, do t'a vlerësoj me 10 pikë, se unë vdes për ambëlsirë. Pjatën e fundit, pjatën e dajes me 10 pik, pjatën e ariolës, jepen minus? Nuk jepen, 0 pik. Ju thashë këtë reshe do t'ishte shpërthyse, e patë edhe vetë. Humori i kësaj tavoline do t'na shëqëroj deri të dielën e ardhshme, ku do t'kemi shpërthimet e radhës. Në gardë do t'jetë Erjoni Saj, deri atëherë në rëpafshim.